Heidi Baci ka postuar foton e prindërve të saj duke të reguar. Kush më ka ardhur mua ka të reguar ajo foton e çiftit, i cili duke të mjaft simpatik, ajo ka të reguar se ka një marrëdhënie të ngushtë me prindrit e saj, e sidomos me mamaj që duken se janë si motra binjake. Ajo ka të reguar gjithashtu se prindrit ndodhe në Tiran dhe kanë ardhur për të vizituar vajzën e tyre. Nuk e di nëse do të marrin vajzën me vete apo jo, kjo mbetet për të parë.